Për çështje të ndërtimit të qeverive në Kosovë nuk jemi të pavarur. Ato ta keni parasysh. Të varën prej kujt italian? Prej faktorit ndërkombëtar. Po jo, bre faktori ndërkombëtar t'i kishin ngu këta, ma t'i kishin bërë këtë qeveri, po s'e kanë ngu, jo, bre, Aljan, valla. Jo, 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 s'është ashtu. 9 muaj të faktor. Jo, veç edhe një detaj që do të patjetër, ndëgjo. Nuk e kanë dëgjuar. Kur flasim për varësinë, nuk jemi ne të vetmit ashtu. Krejt po, jo si jemi të vetmit, edhe në bëmë që si jemi të vetmit. Po. Kom qenë student, ka fitu Jörg Haider. Po. Edhe s'e kanë lanë me bo, mu bo kryeministër, po, Izraeli e tërhoqi ambasadën, Amerika tha s'doj me pas punë me këta, edhe në fund ai u kthy edhe shkoi u bo kryetari i Republikës të Kernit. Nuk mujmi na me pretendu me kanë totalisht pamvarën, me pru një autokrat apo diktator këtu, edhe bota me, na, me funksionu me neve. Për shkak se bota kërkon partner. Që doshta, që doshta, që doshta me Edhe të najdu me hy te korrupsioni po. që e përmend. Aktualisht, bota gjendet në një haos global për që. Që s'ko ko mu marrë me ty as pak. Po, mirë, as nuk ko marrë me ty as pak. Rajoni i Ballkanit është një nga rajonet nevralgjike që